Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së domateve jeshile turshi. Në këtë video do të shikoni që unë domate turshi i përgatis pa konservues. Për përgatitjen e kësaj recete, unë përdor ujë të ftohtë dhe kjo është një recetë pa vlim, pra nuk do të vlojmë as domatet dhe as vazot. Dhe u asiguroj që në fund fare, domate turshi dalin shumë të mira. U a them me bindje të plot që me këtë recet, domatet jeshile turshi mund t'i ruani për rreth një vit dhe në fund fare do të shikoni që domatet jeshile nuk do t'ju zbuten fare, por do të ngele në vazo ashtu si që keni futur në ditën e parë. Këtë recet e kam provuar disa herë në shtëpin time dhe asnjëherë nuk kam dështuar. Madje vitin e fundit, vazon e fundit me domate jeshile e hapa para disa kohësh edhe domatet ishin shumë të mira. Asnjë domate nuk ishte prishur, prandaj vendosa që t'ua sjell edhe njëherë recetën e përgatitjes së domateve jeshile turshi. Provojeni këtë recetë siç e shikoni në video dhe jam e sigurt që nuk do të zhgënjeheni. Për më shumë, ndiqni procesin në vijim. Nëse do më pyesni se ku t'i gjeni domatet jeshile, unë vetë i kam nga domatet që mbolla këtë herë në balkon. Dhe mora disa prej tyre. Por e di që edhe tek dyqanet turke dhe arabe, sjellin domate jeshile kastile për turshi. E them këtë për të gjithë ju që jetoni jashtë, sepse në Shqipëri dhe Kosovë apo Maqedoni, është më kollaj për të gjetur domate jeshile. Si që thash, në fillim i lajmë dhe i pastrojmë domatet jeshile dhe më pas i ndajmë ato në pjesë. Po të doni, i ndani vesh një herë në mes, po të doni, i ndani kështu si unë. Dhe tani do përgatisim vazot ku do bëjmë turshit. Mirë është që vazot i keni të sterilizuara, për këtë vazot që keni të ruajtura nga më parë, thjesht i valoni bashkë me kapakët edhe më pas i keni gati që t'i përdorni. Ose nëse keni mundësi, mund të përdorni nga ato vazot që janë kastile për turshi edhe shiten të gatshme për këtë punë. Më pas do mbushim vazot dhe kështu kam vepruar deri sa kam mbushur vazon. Por nëse doni, kësaj turshie mund t'i shtoni edhe lule lakër, edhe karota ose edhe perimet të tjera, si të keni dëshirë. Pasi i mbushim vazot mirë, tani ushtojmë edhe përbërësit e tjerë. E nisim në fillim me 50 ml uthull ose gjysmë fixhani kafeje për se cilën vazo. Vazot që kam përdorur unë janë 1 kg-she dhe prandaj kaq uthull është mjaftueshëm. Nëse i keni vazon më të madhe, atëherë do shtoni uthull sipas vazos që do përdorni. Më pas në vazo do shtojmë një lugë plot me krip dhe gjysmë lugë gjelle me sheqer. Po të doni në varësi të shijeve që keni ju, mund ta provoni lëngu në fund dhe nëse ju duket që lëngu ka pak krip, mund t'ja shtoni edhe pak. Por sheqeru nuk mendoj që ka më shumë nevojë, pasi sheqeri në këtë rast përdoret vetëm për të zbutur pak aftësinë e uthullës dhe për të ruajtur turshit që të mos prishen. Pasi siç u thash në fillim të videos, ne nuk do të përdorim konservues për këto turshi. Gjithsesi doja t'u thoja që nëse do përdorni vazo më të mëdha nga këto që un kam përdorur në këtë video, i shtoni përbërësit në varësi të madhësisë së vazos.
Në fund fare do i mbushim vazot me ujë të ftohtë. Ujë do përdorim derisa të mbushen vazot plot. Në këtë radhë do përdorim ujë të ftohtë dhe më pas i mbyllim vazot me kapak dhe i tundim mirë e mirë që të tretet sheqeri dhe kripa dhe përbërse të përzihen mirë. Pas i mbyllni kapakët mirë, nëse jeni në vende ku ka nisur moti që të ftohet, i vendosni vazot në një dollap apo bodrum të freskët dhe që nuk ju pije dritë dhe i lini aty për 2 javë edhe më pas i keni gati për t'i konsumuar. Por nëse jetoni në vende që ende nuk është aq ftohtë sa duhet, u sugjeroj që pasi t'i bëni këto turshi, i vendosni vazot në frigorifer edhe i lini aty që të bëhen ngadalë deri në 2 javë. Dhe më pas i keni gati, ose mund t'i ruani edhe për më gjatë për në dimër. Këto turshi nuk ka nevojë të valohen, pasi kjo lloj turshie përgatitet në kohën që moti ftohet. Dhe në këtë mënyrë, turshit në vazo nuk prishen, dhe u thjesht i ruani në për vazo të mbyllura mirë dhe të ruajtura në vendet freskta dhe të erta. Nëse këto turshi përgatisni në kohën që është akoma nxehtë, duhet më patjetër që t'i valoni vazot në mënyrë që vazot të vakumohen dhe të mbyllen mirë. Unë ju solla metodën që nëna ime përdor prej vitesh, edhe ajo gjithmonë këto lloj turshish i bën kur moti nis dhe ftohet, dhe ajo më pas i ruan në dollap. Prandaj do t'ju rekomandoja që nëse keni një dollap të mirë ose një bodrum të errët, t'i ruani aty. Në të kundërt, nëse nuk keni një dollap të tillë, atëherë mirë është t'i ruani në frigorifer. Më shkruani në komente nëse i provoni ose edhe nëse keni ndonjë recetë apo metodë tjetër të përgatitjes së domateve turshi. Nëse ju pëlqeu si recetë, mos harroni të jepni asaj një like, si të ta shpërndani me miqtë e familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mua më gjeni dhe në Instagram duke më kërkuar me emrin Rajana Kitchen. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.